që prej nisjes në Big Brother VIP Albania, Luiz Eli është një nga emrat më të komentuar në publik. Dashuria dhe simpatia e madhe që publiku ka për këngëtarin u reflektua edhe në rrjetet social, ku Instagrami i tij, i cili në shumë pak kohë arriti të mbledh mbi 600.000 ndjekës. Mirpo profili i tij duket se shaktoi është përplasje mes familjarëve të Luizit dhe produksionit të Big Brother VIP. Ata e kërkuan të drejtën e menaxhimit të Instagramit të tij, por familjarët e këngëtarit nuk pranuan dhe profili u kthye në emrin e motrës së Luizit, duke fshirë kështu çdo postim të tij. Ditën e sotme është vënë re se profili është dukur dhe nuk figuron më me asnjë emër. Big Brother Albania ka filluar spektaklin që nga 24 dhjetori dhe ja në ditën e 110 të realizimit. Ky format ka marrë vëmendje të madhe duke thyer një rekord të papritur shikueshmërie nga ai që ka qenë vitin e kaluar. Këtë vit protagonist ka qenë këngëtari Luiz Eli, i cili i ka bërë për vete shumë nga fansa të ndryshëm, të cilët janë kthyer në Team Luiz. Këngëtari nga Shkodra ka bërë për vete miliona shqiptarë në mban botës me strategjinë e ditë lojës.